Ky emision mbështetet nga Birra Pea, Alba Ceramica, Jysk dhe Kava. Si mund të duket faza finale e dialogut me Serbinë, cili mund të jetë zgjidhja e kompromisit ndërmjet dy shteteve dhe a mundet Kosova drejt për drejt pastaj ta fitojë edhe ulësën në OKB? Kush nga institucionet e Kosovës ka kompetenca ta zhvilloj këtë dialog? Për këtë dhe shumë çështje të tjera sot me ish-kryetarin e gjykatës kushtetuese, profesorin e marrëdhënieve ndërkombëtare, zotin Enver Hasani. Mirëse Rubikon. Mirëse Adriatik juve dhe shikuesve tuaj. Dhe para se të filloj me disa nga këto çështje që i përmenda, fillimisht me diçka që është krejt të rishtë me ju, vetëm një ditë më herët keni dorëzuar në prokurorin themelore në Prishtinë kallëzim penal kundër kryeprokurorit të shtetit Aleksandër Lumezit dhe disa të tjerëve për ndjekje të pabazuar dhe të inskenuar e keni quajtur ju, keni pasur një varg akuzash prej tyre, kanë përfunduar proceset gjyqësore, ju pretendoni se ka qenë gjithçka inskenim i qëllimshëm ndaj jush. Unë jo vetëm që pretendojmë, por edhe kam faktu në kallëzimin e djeshëm penal, si që dini unë kryesisht media rrëdhë kësa që shë kam full me ju, dhe po t'i merë në t'i shikoni ato para 3 vitesh, është 100% ashtu, si që kam thonë unë. Do në thotë me 14 prill vitit 2015, ka njës 2 procedura nga ky grup, që është organizim ordiner, kriminal, i organit akuzës, në momentin që kanë marrë dritën e gjelbër, si që kam thonë atëherë, për të marrë posin e krye prokurorit, ai me këtë grup do të thotë kanë filluar hetimin për dy të ashtu quajtura, do të thotë njëri falsifikimin e shkrimit, kurse tjetri shpërdorim i detyrës zyrtare. Kjo faktohet me faktin, ta zonë, kjo akuzë për cilën dje është bërë kallëzimi penal, unë nuk kam pranu asë njerë të deklarohen policit t'jap dëshmi rrëth së qërës, sepse ka qenë qështje që kam vendosë, unë kam qenë një prej gjyqtarëve gjykatës kushtetuese që kam nënshkruar dhe unë, kryetari gjykatës ka kundër firmë, kundër firma dihet në largon automatikisht nga përgjegjësia në nënshkruesin. Dhe unë nuk kam pranu dhe me datën 2 me kërkesë do të të policisë, vetëm të nënshkruaj proces verbali që nuk pranon, në ora 2 kam dhënë dëshmin, në ora 3 ka shku akt akuza nga e nënshkruar nga zoti Blerimi Sufaj, të nesërmën në ora 8 mëngjes ai është bë aty kushtat. Për cilën ashtu qytra falsifikimin e shkrimit që turi, falsifikimin e shkrimit, që ishte tërësisht fiktive. Që është kërkuar nga ju që të jep një deklaratë. Me datën, domethënë datën që kam dhënë unë, do të thotë sikur sot në ora 2 ka qenë fikse sepse shkruan proces verbali në polici, kam thënë unë nuk kam çfarë deklaroj. Kjo është rruga. Kam thënë aty në policë, cilë kanë qenë jashtëzakonisht sjellë, kam thënë kjo rruga shri, banditizëm, e kam nënshkru, në ora 3 ka shku akt akuza në, sepse dihet, shkoni merrni, shikoni akt akuza në nalt në gjykat ka shku, dhe të nesëm në mëngjes është bo aty ku është sot. Unë e kam... Në cilat janë procedurat normale, pra mundet që të shkruat akt akuza para se... Për një orë, unë nuk besoj që ka birë në që shkru një akt akuz prej 2-13 faqesh për një orë, nuk ka, pra, aska. Proceduralisht duhet sparit merret në pyetje, proceduralisht merret në pyetje, ngritet, po duhet pa dilli tyre. Pastaj me xhetjet e asaj me xhetjet e asaj dhe aty ajo akt akuz është ngrit mbas 7-8 muaj që kanë filluar hetimet, kanë filluar kundër me edhe Arta Ramës. Çfarë ndodhi? Asnjë provë, asnjë sa nuk ndryshoi kurrë fare dhe mbas 6-7 muaj kur u harrua ajo gjoja e punë, do të thot pas një fakt, pas një ndryshim të rrethonave. Por prapo e përsëris me 14 prill. Pastaj ju thirrën për intervistim po, dhe e shpallën. Po. Dhe të nesërmën, do të thot në orat 8 mëngjes e keni se procesi do nuk rrai aty në polici. Dhe ndodhi do të thot kjo ishte, do të thot e orkestruar komplet u mor vesh me urdhën politike, unë edhe ne kam thon Hashimi e ka nisë këtë punë. Do të thot Hashim Thaçi. Po, dhe unë kam post chart sepse kam post burim të orës parë natkoh, do të thot dikun në qershorin e vitit 2015, pasi kam mbaruar, pasi kohë mandatin në një naj ku ka qenë Lumezi, kanë qenë të familjes Pacolli, nuk duhet i zu me emër, një person i tretë i cili mas një kohë shumë të shkurt do të thot mua më ka tregu që ka qenë prezant Hashimi, ka thonë do të thot i ka thonë Lumezit,
duke ma shon nanën që ma ka vrami Lëshovici në derë shpis, të thonë në vera sori bënja kështu kështu ngrit një akuzën, bënja kështu kështu nanën. Dhe une, prandaj kam qenë i sigurt. Presidenti Tashëm i ka dhënë urdhër për prokurorit që ju t'ju dëmtoj. Po, dhe une kam thoni, nëse ju kujtohet këtu, dhe këtë po mbështesni në provat e një dëshmitari që do në thot që ka qenë prezent aty. Dhe tash, ka mundur e ky dëshmitar s'ki flas për t'ju bërë shefin, ose t'ju... Jo, nuk asnjëherë. Asnjëherë, kam verifikuar, sepse i po verifikoj koha. Dhe une, e kam thonë këtu, kur kam thonë arshivit, nani lakejt, në poafërsisht njëtë në kohë, se duhet i kem ditarë shërume me data, më ka thonë, shiko kjo puna e këti në shkrimit, falsifikimit, së shkur gju, ajo për libra, a besën ti që une, dere kam bo kalzimin që është dosh me i kry kalzimit penale për Marianin dhe për këte, dhe ma se edhe atë e nëzori gjyqi që është fiktiv, ja kanë byllë rastit që kam thonë këtu granit, ja kam thonë, pa dhonë dëshmin vëlletare aji, a kam thonë këtu të ju që ja kanë byllë rastit graniti, urdhoni, merën, shikoni, kur është byllë rastit graniti, sa ditë kanë dëmjet për i që mu kanë ndjekë mu. Të kjo që thonë, ju keni thonë, dalë një lakejt dhe keni pasë dhe komunikim. Dhe i kam thonë këti person që ishte me mu, kërë e mëjnë makinë, thash, do thosë sepse ky thash i dinte hashimi thash i dinte thash rastet më mirëson që atë si kisha lexuar ato akuzat. Kur folët ju me presidentin? Tash datat nuk i kam të do të thotë i kam të shënuar. Po pasi që marrën mandatin. Masim ka rom, po masi kisha marrë informatën. Do masi kisha. Jo, para se ta marrë, jo, para se ta marrë informatën. Para. Para ka qenë kjo. Por masi e kam mbaruar mandatin, sepse unë jo dinë sa kam qenë mandat me gjithë goditët që kam psu. Do thotë që një pjesë ka shpjegim në retrospektiv shumë qartë që dijen rrethonat se si është zhvilluar. Unë nuk kam folur sepse s'kam mujtë që kryetar gjykatë më tashim me u ngatru në çështjet vendimore sepse s'ka qenë vend. Sa kontakte keni pas ju me zotin Thashi? Asnjëherë, jo, vetëm atë. Vetëm atë. Kur, asnjëherë. Dhe keni diskutuar? Çka i ka thënë? Çka i ka thënë? Do thot ai merr me meritat e rastit, ha, që më bënim më nerv mu, si thosh mu edhe dyshoni se janë titulluar. Po, shihet çfarë është kjo? Tha, kjo e librave, tha, është problem, tha, se kjo e në nënshkrimi, të zinë. Do të ato fjallë, mi thëshin edhe njerës që jënë tafërt me te, funksionar të partijës ti. Do të dhe une, këte që po të jethem sot faktore relevant, nacional dhe ndërkomtar, misve ndërkomtar, ju kam të regu që 14 prill, dhe ju kam thonë, kjo është afera Dreyfus, kjo është farë po zhvillohet, dhe unë jam i pafuqishëm, të shima si, do mon, kam maru mandatin, unë, mirë, jashtë zakonisht në dashme dhe kam thonë njerë, po e përsonit, si jam pishman asë një vendimare, sepse dhe doktrinarisht i kam qëru, dhe koha ka dëshmi që kam pas drejt për... është bërë bukur problematike, kjo është po, një, se tash po duhet bërë koalicione po, parazgjedhore dhe jo, pak po fështirë, se... Ajo është interpretim i marë i atyre, sepse gjukata kështë... Po një po ashojmë në praktik, në praktik, se sa pëndohë tash për të angopur po, atë po, gjykim. Por nuk ka problemi koalicione parazgjedhore, problemi është i sistemi zgjedhore dhe këte e kam thonë para 3-4 vjetë, e kam thonë 2013 të ju këtu, dhe prapë po përsëris. Problemi është i sistemi zgjedhor në Kosovë. 100.000 koalicione para zgjedhore, sa më shumë me u bë koalicionet, bjen se cilit i bjen fuqia politike. Si dhe kjo është kujtë detit, sa më shumë të pesh, më shumë të qëton, të shtonetit. Kjo, këto duhet në ruë, jo mënyrën se si bëhen koalicionet. Se nuk është përputhje jo, sash, vizi për zgjedhje me kushtetutën. Jo, kushtetuta, sistemi zgjedhor është kategori kushtetuese. Dhe ai thotë sistemi proporcional dhe e tregon me listat, mënyrën listat hapur edhe thotë 20 vende ju takojnë komunitetet jo shqiptare. Pik, ato nuk llogariten në 100%-shin në 100% kur të mbledhet totali. Kjo është matematikë e thjeshtë dhe këtu ka qenë dhe është ky ka qenë edhe në kohën e Unmikut si koncept i zhvilluar dhe unë mendoj që ky sistem zgjedhor është sistemi më demokratik dhe më shumë të që ka kontribuar në civilizimin politik të partive politike dhe të subjekteve. Po thonë se duhet ndryshuar. Jo, po thonë, nuk e thash, ata që mendojnë, nuk duhet të fajsojnë, ata nëse mendojnë që me ndryshuar, mendoj që jo. Unë përkundrazi mendoj është jashtëzakonisht i mirë. Dhe pretendimet tuaja në kallëzimin penal. Dhe dua të bëj një vërejtje këtu që po flisni pra një anshëm, nuk e kemi asë zotin Lumezi në studio, do e shfrytëzoj rastin sërish të bëj thirrje që për gjithçka të vi, tullet në karigën tuaj dhe të flasë pra që të mos merret asë një anshme, asë një hapsirë e shfrytëzuar nga ju, pajton. Pra është njëra pjesë e medaljes. Po, dhe unë, jo,
unë flas me fakte. Merë vendimin për fillim të hetimeve. Është e njëta prokurori, është ky grup që kanë bërë me ankesa, me akuza, me kallëzime. Këtë i ka nisë, do më këta katër. Lëmezi, Sevdije Marina, Drita dhe ky djali, si po quhet ky. Dhe unë kam shikuar dosjet e këtyre për shembull. Domthonë, këta dy të fundit që kanë një takut, blerimi dhe ky ka 70 vjet kanë bërë fakultet. Mundesh më imagjinu, sa të manipulueshëm janë këta tipa. Jo, si jo po. Juridik me bërë, shiko, juridik, si të bërë, mi 5 vjetë. Me zohë ato është parazykim. Dhe në kohën to, po vlasë, se shiko, në kohën to ka që nërësh gjashtja, nërësh rëthona, dhe të shi... Po pekesh, për është parazykim, se duhet ja, së shikrua... Dhe kanë shkrua të thotë, hetohet, unë jem një setime, dhe këtë rasë që këmë po kalëzim penaldje, thotë sepse ka rëzu kërë prokurorin dhe ka vendosë që rasë është i palejushëm. Kështu ka thonë? I lejushëm, më falë. Kështu ka thonë, do thotë... Bardhezi, ky Jusufi. Dhe mas, domon, që mos më do kështu që janë nisë për i ditë, i kanë nisë akuza, i kanë bërë akuzat me pak një ndërmjetësim, pa ndryshu së fare. Asë një jetim, qëka, rasti i ashtu qytëri librave, ka pas jetime policia 6-7 vjetë, kush me mu së marrës, asë mediat fillojnë me shkru dhe ka një spjegim tjetër ajo, pse e një senate, dhe një moment, mas i kryuan mandatin, domon, mas i e murë, 14 prill e murë, lehen për gjukatë me shkua të kërështë të Lumezi, fillun hetimet, do më thonë. Me një herë kanë fillu hetimet, do më pati. Për të më jutë qëfar po pretendoni është se gjithë këta emra janë në urdhër direkt të Hashim Thasit? Ja, së janë, s'ka nevoj me konë këta tjerë, këta, s'ka nevoj, Lëvish Lumezi, këta, ajo është e faktu me, katër ciprisht, s'ka nevoj, kërë kam thonë, para 3 vjetëm kam pytë shosilja civili, publike që kam thonë, letë në tërgonin dhe Asani për kënë punën dhe kush është Lumezi, unë i tregova, Unë të rëgohet që e ka diplomen falc, komplet i ka falcifiku dokumentacionin. Nuk u vërtetua në njerë, pra kishte, kemi raportuar. Aty nuk mund të vërtetosht i falcifikimi, si që ka baj prokurori, shiko pare, kur falcifikohet, shuat në treg, dokumenti, nuk bota e me dëshmitar, bota me ekspertiz të dokumentit. Leta që anë Jakob Bërsh Kosovës dhe këti popli, leta që një ekspertiz, letrën, diplomen e ti, dhe unë e kam thonë, dhe prapë po e përsëris, unë kam informata të sakta, kur ka fillu, kur e kam shune atë rastin, në Beograd i kam ledhë komplet dosin dhe kam morë në pytje atë që përmes avokatëve sërbë kam morë një deklarat për ti ish ministrit drejtësisë të Kosovës ati sërbit, dhe a i ka thonë... Pasi që... Pasi, paralel me këte. Dhe, do në thotë, burimin ndërkomtarë më ka thonë muhe, që është e sakt ajo që ti e ka thonë. Dhe ato, pësë me ndo, shikon, ne po jim në Interpol. Kosova është bërë. Ju po thoni të sa po thatë se është jetuar edhe në Sërbi. Në Sërbi. Kosova është bërë. Pas një diskutim. Falsifikimeve të nënshkrimeve. Burimet e sigurt të ndërkombëtare ma kanë thonë këte. Dhe safe haven u bo për Krim, Kosova. Tash një Interpolit do futim i një. Dhe gjdo gjo do thotë është këtë fillon bashkëpunimi, gjdo gjo do djetë këkujzu se ashtimi nuk i rrinë në mrapa, kreator gjithmonë. Asë lëmezit, asë këtyre tjere. Dhe thotë, dhe gjdo gjo... Qa prisni të ndohë? Jo, duhet më sharu gjonat. Nuk më nështi përshamë me posë dosje të falsifikume në mirë dramatike në arkiv dhe mësë më përgjesh kërkush, ku ke poti, më falë. Për hajni tokave, a jënë që i kanë falsifiku dokumentat, e që shëta përshkojnë gjysh, kërkush për këtos përshkojnë, në televizor është vërtetu që jënë dosje të falsifiku. Nuk po thani është njësoj, falsifikim të falsifikim aj. Po ashtu që i burim, që i kanë dërmjetësue me sërbë, që i avokati sërbë, në fillim, kur është dollë dosja ime që i kam nxjerë, atë kanë thonë, fut një anë verit që thuj, a e ka falsifiku në fillim. Po masa ne precipitojnë, sepse gazetat e pavarura, mediat e morë rastit dhe zbardhen, dhe dole edhe ma zise që e kësha thonë unë. Në thotë. Dhe është pretenduar që ju vetë e keni falsifikuar për fillim, edhe unë ju kanë sfiduar njësoj. Po e dimë, sepse aje është, atë i ka thonë, zëmja për mëra nështë avokatë sërbë, aje që i kanë dërmjësuve se këta i kanë akoma, ku mortë, atë jenë në Beograd, dhe... Vetë Zoti Lumezi edhe ju, nda jush ka bë para një viti kalzim penal... Shumë jemi hopën, për gjithë qane. Për këtë. Për gjithë qa une, kur bëj kalzim qërë... Se njësës po bën ju, dhe thënë që keni bë këtë ja, që kanë inskenuar ose ndjekje pabazuar, edhe aj ka përësisht drejt në që se nuk doli fajtoa që të bëj kalzim penal. Që dalimi? Dalimi me smej është edhe tyre, këti grupi kriminal është kë. Që unë kam... Po i shuani grupi kriminal është, absolut. Për mu, absolut. Shiko, pse është ju qesin gjyshe dhe për këtë? Vetëm qesi, se kom matë problemën e. Shiko, ku problemi? Unë e kom vendimit formës prerë, dy instancave, instanca që i kom bëkallëzim dje penal, thot,
Enver Hasoni është persekutuar dhe vendimi ka qenë persekutimi ka qenë arbitrar dhe tërësisht kundërligjor. Ky e ka mbyll rastin e vet përmes një prokurori që tash pritet me u bë kryetar I prokurisë themelore të Prishtinës. Pastërisht po thoni kë, me favore. Me favore dhe tash do ta shihsh kur ta vendosin atë aty dhe ka unë si qytetar I lirë kam lirinë e shpresë garancion kushtetues që më garanton çdo vend ku shoh pak diçka gjithë ne kemi detyrim me raportu, me bo, unë e kom bo raport. Imi është kalzim penal 2 kom. Një kom dhonë urdhën për granitin, që kom dhonë unë urdhën, dhe është bo dhe është dalë që kam pagu 700 euro, dhe është hetu Marian Dema dhe jo kam bylla I rast për shkak më bo vëlletar kundër meje, dhe gjykata ka thonë, ka desh me inkriminu, s'me them unë, a e kuptën, kjo është dalimi ma, gjykata është vendimi forës prerë. Kam bo kalzimin kundër Marian Demes dhe kalzimin e djeshëm. Kjo tjetër është, Liri e shprehjes si më garanton kushtetuta dhe smërzit na un po thon ti që ti thon ja, jo publikisht diku I grup, jo grup kriminal grup kriminal është për mua se na zhe un po e faktoj që këta jo marr vesh e këta kotë ta faktoj një gjykatë këta, se janë ja, grup kriminal gjykata ka faktuar diku te po them po se ka quaj tur grup kriminal more un po e them tash unë kallëzimi penal jam bazohet në faktet gjykatës dhe unë kvalifikoj veprën çu çdo siç do unë siç do vepra është aty dhe këte Dhe gjykata duhet të aprovoj. Gjykata duhet të aprovoj. Unë, jo muaj, nuk ka nevojë me kallëzuar Enver Hasoni, aja ka falë diplomën ajo. Aja ka me kallëzuar, duhet me tregu poplit, qytetarit të Kosovës, aja ka, po jo me këto mënyra. Jo me këto mënyra. Në mos, aja, atë në edhe goditi kërë më kam bo, edhe atë një më më friksu. Unë nuk jam, sepse unë nuk I kam bësh as kujt, dhe unë jam një qytetari, jeshtë zako I kam kry dy funksione civile, më të lartë të këti vendin, me shumë kundërthënje, për, po, për ja, Cila, më thuj, qofë si rektor, qofë si kryetar gjykatë, në falë. Cila cien kanë kundërthane? Rasti Vlanit, unë e ju kanë thonë këtu, një vjetë për parë, 2013, kanë thonë mendimin tim. Ata kolegë, për fatë keshë, që ma vonë kanë thonë, në ka shtjenë veri, ata kanë qenë më dëzëshmit për atë verzion. Me rikë qënë se kohën timin e një qizu, e gjithë unë e kam thonë këtu të ju dhe për përsesh. Ja kanë qu, zëvenc ministë, tashim thonë që pjesën operative të akzikimit të rasit Vlanit një natë përpara. Po ata që ma vonë kanë thonë në veri në ka shtjenë. Si që nga në verit kështi. 7 vetë që une 7 vetë I detyroha me votue vendim se zbonë në disen. Disen dhe në kohë gjithë kush drejten. Dhe ju po thoni se I pari I shtetit ju është vën pas. Jo, tashi ka krye më abetin në marë. Ka krye me ato. Për, e kam thonë para 3 vite dhe fjallët e mija pa përshe. Jënë përmu me gjyqë dhe me kështu. Ato që I kam thonë këtu të ju. Në mënyrë administrative me nxjerë për skenes publike. Për, arsye që për shamu, për mu tash jenë irrelevante, se mu funim hamë. Shikojtë që këto diplomat që I kena marrë, kem unë për vetë I kam, ato së nëjë merë kërkush, ato që e dim, së nëjë merë kërkush. Këte se kanë kuptu këta? A ju kanë zjerë nga skena publike? Unë besoj që jo. Unë besoj që jo, sepse asë mu, asë tjertë, dhe më thonë, jënë mundu edhe tjertë. Për shumë, pse? Pse që e kam unë, për shumë, posti maj naltë, unë në jetë politikë, kur am kënë dëgjuna ere, që kam thonë, kam ndoni, prerus kam pos, pretendime politika. Ata I kam projektu. As për postet tjera, posti për shembull për kryeprokuror të shtetit. Ai post është menaxhuar është nis kështu. Funksionon të nalt sistemi drejtësisë të PDK-s. Kanë ardhur kanë thënë njëri ka thonë apo bash kryeprokuror. Më thonë pse duna pse PDK-ja ju ka ofruar funksionon të nalt. Ju funksionon të nalt të sistemi drejtësisë. Ata që më vonë edhe në këshill prokuror. Nga PDK-ja. Dën detaj po, dën detaj kanë. Po. Kan kërkuar se ju të bëni kryeprokuror. Po ata njerëz, po ata njerëz kur më kanë ngritur akuza, kanë festuar nat. Me këtë grupin që këmë thonë ati kryesekserin, eminenca gri është Haji Dërguti, ku ka dhu, aje që nuk duket, aje është kryes, aje shefi shefa në sistem prokural. Dhe ta që këta... Pas njëtit njerës që kanë dashur t'ju bëjnë krye prokuror, kanë festuar? Ja, shikate që, po pra, ja, aje ka qenë nxit muhe me organ në akuzës. Pretendimi ishte I këti që është sotë lumezit. Unë asë I derë më dhëgjë, po pëse thashtu është unë me pëse du një kryetar gjikatë në shku prej, një thëmë prej kali në Gomar, është një fjallë. S'ka logikë të që këtë postja, unë në mëndës po presë me kryen, me këty shkencës, me këty arsimin, se 5-2006 jëmë largu shumë dhe... Në nesëm në kam shumë një emisionë, se mas nesëm një prej televizionëve këtu, edhe një gazetë shujti, tha ti po shka tha kërë përë. Aja besedë ishte vetëm që këshim po vetëm ne, dë. Dhe unë me në herë më dhe esë. Mas të ndëj, aj vetë lumezi, më ka afru më prezencën e këtyre personave, mas Cilve një kohë, së më rëndësi, funksionat në të para sistemi drejtësisë, që të tasoj kohë. Sistemi drejtësisë në anën qeverisë? Në anën qeverisë, normalisë, diskutohet.
Dhe më ka thonë mua, thonë kam qefti më bo, sepse krye prokuror në i rritë rogat, si në gjykatë, mirëqenin e kështu e. Janë i që më livdon, o, ti lëmes, dhe shumë, në më thotë, në rangë në këtë kur rihë, nuk jam mune, as logik, as menje më më shku, pse duhet unë, po, më së shqetë, s'ke punë. Dhe ajo masanej e ka acarue, ata me nënë dhe një pjesë e medjave, unë buri, po, si thesha, vazhdim e shqetini, po, edhe në medjat tjene, vështë dhe ju, o, s'kam interes, unë, s'kam lidhe me sistem prokurorial. Për ma tepër, atina i kam thonë dhe e di njerës që jenë tafërt me mu. Unë i kam amanet prej nonës, në djesë pas që më kam vëra Miloševiqi bashkë me tjerë. Kur kam desh me shku, kur kam diplomu në fakultet, më ka thonë, mos shko në gjyqë, ishin dy venë, një me punu në shkollë të mesme, një në gjyqë praktikanë. Tha, mos shko, sepse baba e ka pasë mërzi, maqinën e shkrimit kure nike, dhe ke kam mërzi sepse më kanë shkruë presudën, gjykimin. Dhe e kam pasë atë vergjeru, kur nuk jam marrë, as provim të judikaturës, në gjemë, unë s'kam provim të judikaturës, as më ka interesu me dhe as njerëzit që më gjohen, nuk më në gjesh një, që unë i kam thonë, po shkojmë me dhonë, kur kam qenë i ri, ose që jam marrë, s'kam marrë, që do shkej. Këta janë imun atë, për më masmu mume, ata që ishin pretendent, merë pas Ljubezin, edhe nëse po donit, nuk do të mund të merë një të atë, jo, se s'keni provim. Jo, po të anërëm ligjin, os nuk kam unë. Po ti po ti po shtatë ti zi ju. Po dhe këta, këtë që po them një fol bisedë në përveç aty X-it, janë edhe dy tjerë domethënë. Ata më ndjesin se unë nuk po e di. Dhe masare u kriu klima, do të thotë e atyre që sot janë për shemb po përfitojnë, ju e dini, Ramusha e rrugaçëria me Vido domethënë me Ardionin, domethënë ma ka thonë diplomat para se më nxjerr. U thashë ti qesi se s'kam më burri po më mirë se ose di se di kërkosh le të qesin çfarë. Ne kena thonë, ma ka thonë, zyret tam njeni për tyne, në zyret vetë njeni tjetët, dy diplomat. Pasoj kohë, me të vendet me mike, e kem thonë, qatë kishë qonë, policia Ramush, edhe Ardion, kjo është rrugacikës, s'ka kështu. Vido me atë vajzën që dhe, për të donë të sekeni. Dhe, kërë e kam pohën e përshamu, kam këllëzu këtu, djallin, kam qenë vizit në Turqi, tha djallin, tha, kjo, tha një klasharit, tha qas po fletë, tha, për ty vjen. Dhe tërë kam dëgju dhe e kam marrë vesh kontekstit, sepse fliste për gjana ishte një racion. Objekti dhe subjekti farën për përputëshin me mu. Asë që kom jepë mësime, gjeni njëri që më ka po mu në salë të provimeve prej 2006 dhere 2015. Kur? Gjeni njëri... Se s'keni bajtë të provime? Për kur njëri? Vetëm i kom bajtë 5 orë që më ka taku me ligjë. Nëse. Gjeni njëri që ka po mu në mësime në arën vitë pare. Pezon. Asë njëri nuk asë. Gjeni njëri e dulej, hotel kaloj, për të tërë shkojnë Mitrovica në i bijet, që me rëtë thirët ja të thuj. A ka qenë në vera asonin dhe njëherë, këtu. Aja është, dhe mëhon, marzi. Dhe njeri, kur kryu e klim, unë e kam spikur, letër për Shqipuzove, sikur hebrejve, ta kanë kryu, unë e kam thonë, ditën e parë, kur ka njësë, mu kështë afera Drejfus, gjashë, po këtës ke pas një mili zollë, se dikush, me dalë me ka dalë, ka dalë, se gjithë këtu akuza, për i ditë, vetëm dikush e ka pa thonë, kë gazetari në Dugajgjin është, po s'ka për njeri, se me konë hajnë, ka njeri, së mërshme ti me vjetë edhe me post standard, tjetës normal, së përëzë, parë nuk vjedhin për Aldila, për të botën për të ivarë që të një dalenë, vjedhin për këtu, dhe ato vrejë, dhe shpëzuar. Pej gjipëve, e thështë ajë djali, ka qenë kryetari shqoqatës, ajë Arem, Arbeni, Arbeni, dhe mon, ajë ka qenë, duke dhe Mëzgabosha dhe Halili, tha, pse, ku kënë dejta shqit që njësën e në verëson, edhe unë përëm pëse, të si njësën 2003 metrën, ajë rosti Libra ka qenë e marët, të si njësën 2003 metrën, 2002 metrën, ose në nështimin, duke përshkruar që situatë, ta dyshoni se mund të vazhdoj kjo? Së mërëzi në amëllit të vazhdoj, nuk sajtë jam. Asë një sen, unë nuk mërëzi, dhe përse unë një gjemi i postër, kam qeni postë si lotë. Si e prisni epilogu në kalzimit penal që e keni... Së shqetsimi jam e fare. Për mu e postë le të bojnë, pre atyshit le të bojnë edhe në i postë tjetër, atë edhe atë grupë ti, nuk e kam unë asë problem të mamë. Sëpse unë... A i takuar të njerë me të njerë nga këta... Unë, për shemull, unë nuk s'u ditë na, sepse në pikë dite, jam sheli të kumendet falsta, këtu e në bopë i dikuj, për s'dijet për i kujës, jam sheli, jam sheli rast. A i rast, rastin që të dosis falsifikume të provimit të jurisprudences. Jam sheli a i mund ishit, prapë të them, këshurët ashtë kur të botë kryetar i prokurisë të melore. Pa duhet të apërcelin, apo i këthejet favori, thë një. Për s'ka qëra pa i këtise, këtu këshurës. Dhe, unë për shemull, sudita me bodhe këte me mbyllë, dhe ti mbyllë, se ka mund asë një problem. Me më lipë sari me shtesë, a e së kur që që kam shkrua aty që a mëjme të reguhe me faktua akoma. Pra ju, jone, jone. Ju thoni se i keni gjitha faktët. Gjitha faktët, ka thonë gjykatët.
Domthon në mënyrë meritore. Kam një çështje tjetër që lidhet drejt pas drejtë me ju, si e pat këtë që ndodhi me listat e veteranëve. Pra, pati edhe protesta, edhe letrën, fillimisht me letrën që e shkroi ish prokurori Blakaj. Shikoni tash. Ai kur ka dal Blakaj me fol në televizion, kur ka thonë u kanë kërcënuar, dhe unë kam dëgju Ramushin që po thot, unë i kom thonë njerëzve, dhe po e thëmë këtu, më në me imaginu, se unë e di vetë, se kam qenë një kur ti, dhe më, po unë i kam përbalu ndryshe, dhe më si jam e i këmorë cerebrale, kur që i kam morë seriosisht, si një vërë së më kam morë për ta. Numrat e telefonit i keni ndruar shtash. Asi, e vëti në shenuar, që mës mi, se së pësha më hongër në telefon me ta, se me hup ko, edhe dhe në thotë, unë e kam, unë e imaginoj që ka kanë mujtë me i thonë. Kjo është dhe më thonë, aja më njërë, mas pari, efekti psikologi. Ju besoni se e kanë kërsnuar dhe kërsuar. Ska mas një dyshim, fare ska mas një dyshim atë. Dhe kjo është dhe në thotë, nuk është problem që e kërsnuar të atë, ose mu, se ty, ose dikan. Problem është efektit të tjerët. Së më është ti me dalë me, është hipokrizi, denë skizofreni me dalë me thonë, me 1% ligjit gjithë barabartë të kështë më rallë, në dërkohë ti, për shambull, me i kërsnuar atë, ose me i kërsnuar tjerë me thonë, ta boj kështu, ta boj kështu. Kjo është, do të thotë, një. E dyta, unë mendoj që akt akuza është dashë me konë ndryshe, konceptualisht. është dashë me i godit në rëndë parë mitë marsit, me punu ma gjatë pak, dhe unë besoj që pra, pajtoni me atë që e tha një natë më herët në këtë studio Zotiseku, se s'ka sen, se kam dëgju ka sen draft, draft. Jo, logikë është e, sepse ajo dhe më thonë, këto është dashë mu menagju, për shamun ma mirë, por, dhe më thonë, linqimi publik, me thonë njerit kejik, ato nuk shkon, nuk për shamë falë, që në kretë njerëzit, për shamun, kanë 100,000 hale, unë e kam dëgju atë, familjën e kështu më radhë, edhe nuk dojnë me reziku. Për shembull, unë atë kujtohet, e kam thonë këtu vajzës time, para se me dalë video, i kam thonë, kam janë zjerë babës të një video. Përzon, por unë në familje temë, kur nuk ka sanit publike, asë njëre. Pra ndaj, unë e kam... Dhe ju pa që toni që ka pas. Ikur prokurori? Pa, absolut. Pse më smejë. Kërsno aty, kërsno familje, kërsno... Këtë legjitime është e punë. Po vetëm edhe mbeti çështja në gjysmë. Jo, tash. Pa se shpreh. Gjithë dim po, ja. Se nuk është lehtë bësh as ja. Prokuror, as gjykatës. Prandaj po ti do më vërsuat. Duhet menduar. Shikoj. Para ja, prakisht ja. Se cilat janë sfidat. Ja, sfidat, ja, nuk është ashtu. A ti shumë thonë njerëz se pyetun njerëz se shikoj hinin në një vend që është ki shefa qeverisë, ke funksionar publik që janë arrogant, janë sjellë rrugash. Domthonë, dhe kështë me rodhe, ti mi thue, njëzë me urdoni konkurorit tash. Kjo, duhet më zekë, ja, duhet më regullu kjo. Pa jemi gjithë kjo, në këtë qorë, ta shuajmë, po jemi, edhe një gazetarët, po, edhe pajtona në. Gjithë të bravo të rrisimi. Bravo juve e qoftë, atë ju qeni... Sot një javë në ullësën tua ishte njëmëri një i shtetit po, që pretendon të për diska që gjithë të dinë se nuk është tren, se është tren. Po, dhe tash, ani, liria shpresë. Ju e thatë, liria shpresë. Po vetëm mund merret ose kërcënim. Por edhe kërcënim. Dhe pastaj tesim dorë, pastaj hesim dorë. Po për shembull, ai është mënyra, shikoj po të kallëzoj, gjaja më jo morale me akuzuat prokuror që i ka dalë sistemit me gjoks dhe më numë nal diçka që domohon. E kemi çështën e dashur të rezistoj deri në fund. Jo, pse më rezistoj? Sepse është agjent personale. A është agjente tjerë, letërgjistojnë tjerë, të është Iran. Kështu, i kërësën një, 2, 3... Se mund të thotë së është personale, pastaj. E pa atërë... Nëse fillon se cili thotë... Në që ofse atërë do në thotë mbëllë shtetin edhe shkën shpe edhe thuj do më honë kapitulladu si krimabe. Si të vi ndryshimi nëse së cili se bën një vetmohim dhe një sakrificë? Ja, ndryshimi zvjerë kështu, në këtë logikë, ty fajsu ata që mundon me bodi shka. Ti dush me ndërru, ti dush me ndërru leadershipin. Ja më fal. Ti nuk e rezistuat në fund. Ti e pang, i ka 15 vetëve që domethën me dhunë kanë ardhur pushtet dhe me dhunë e mojnë. Nominalisht miqë 10 vetë. Kosova është peng i 10. Unë besoj po. Unë besoj. Dhe kjo, me dhunë kanë ardhur pushtet dhe me dhunë e mojnë pushtet. Po, me dhunën ty e mojnë pushtetin. Levat kryesorë të pushtetit. Cilat janë këto leva? Levat kryeta, ekzekutivi në rand parë, se legislative këto nuk është ekzekutive dhe ata që ndajnë akuzat, më falë. Ti po që se banë, mas mori që e shumë thjeshtë, do të me bo me nërru kodin penal me bo, procedurës penal me bo, kodin penal, pardon, me bo vepër penale, shpërdorimi, si që ka Shqipnia, disa vane, shpërdorimi diskrecionit prokurorial. Që ose me vendim prerë, si që është vërtetu me mu, vërtetu që prokurori ka buzu me detyrë,
diskrecion prokurial, të regojnë në ty si po disiplinuan prokurial. Këta dhe që ka bëjnë, hajde përshave që i thot, gjuju Adriatikot, gjuju këti, ju përmi në zjerë, në kërë metode ka bëjnë Miloševiqi, këmë Bulgari, në kërë në tranzicion ka qenë, shumë njoftë në këto vanës, në kështë vetëm, vetëm kështë, dhe pasani kur të kryet, ja Allah, nuk, na kena besue. Diska t'il për ndodhën të sotë. Absolut, unë për vetë i kam fakte, gjyqet e kam vërtetu. Unë kam fakte që do më thonë... Këtu, vetëm... pushteti politik, bashkëpunim me gjyqësorin... Ja gjyqësorin, mund... ja, për të shi. Në që segmentet... Ja që për të gjithë dhe një sërin të për asë. Da, saroni, a i keni po për shamën ma pak kiti zyre të avokatve, që një pjesë bukur e madhe tyre në seksera, se ndrysh të spikur, pasu një atyre, i kanë zyre ka policia këtu, se këtë i mshelin lonë në fillim këtu. Si kanë zyre të gjyqë ku do drejtësia. A ke vreti këtë? Se është të barnatore. Pse shkojnë barnatore? Për shamull, pse s'ka barnatore të azonë gërmi? S'ka barnatore, se s'ka atje spital. Këti ki rrëth spitali. Edhe këtu ki. Këti ki e që sajde në për qytet, shumë pak ka atje. Pse? Sepse ja, të gjukata sepse është gjukata, rejë dhe... Ja, nuk është, nuk është për dhe, ja, nuk është për ata. Anë një, botë edhe ma vonë. Dhe djeri vonë ka por, si në gjukata. Ti duesh me unë kam thonë, duesh me ndërru këte, me fut diskrecion për kërën, dhe me fut hetust jo të policisë, po do të thonë punëtor të prokurorisë që përgjigjen aty. Jo, mi marr, për shkak ty policia ta bën akuzën. Këto as në komunizëm se ke pas. A di ti që në komunizëm dosjet e policisë sot formalisht mshelen, po çfarë veç i marrin pesë kopje i qesin në akuzë. Po flas për krime të tjera kështu të rregullta. Dhe kjo punë duhet më ndryshu. Po tani nëse dikush synon nuk dikush në pushtet mund ta marrë saf socialin. Po pasi diskutojmë. Po pasi diskutojmë. Do pastaj thotë më fal. Mos, jo më fal, po thotë krijohet për shkak të menaxhojnë disa jo do portale do kështu edhe të një llosin brigadë se thonë to që të kanë një fjalë çamurat izi kalsën thonë gjuj llosh se diçka pa me selen a kupton kjo është çaktu ta bën këta ju kanë mbetur ju ja unë besoj se jo jo sepse unë punoj në arsimin ne punoj me njerëz edhe unë kam transparent edhe kështu kur kam qenë funksionar ju dini unë lëvizën asnjë jetën nuk e kam pas më ndryshë sot që kam pas qofse rektor qofse. Do kthehemi me çështje tjera pas një bloku reklamash. Po flasim sot në një intervistë me ish kryetarin e gjykatës kushtetuese zotin Enver Hasani. Zoti Hasani ka këndvështrime të ndryshme për kompetencat që kanë institucionet e shtetit lidhur me dialogun me Serbinë. Kemi parë inicimin e rezolutave në kuvendin e Kosovës, që mandati për negociatat me Serbinë delegohet nga një shumicë votash që do të nxirej në kuvendin e Kosovës. Në anën tjetër, e kisha sot një javë në këtë studio, presidenti pretendon se kushtetuta ja delegon drejt për drejt të drejtën, e duke qenë se përfaqëson shtetin Republikën e Kosovës si jashtë vendit, ti udhëheq edhe këto negociata. Si e shihni ju? Shikoj, këtu ka dy çështje. Çështja kushtetuese dhe këtë duhet mos më nda kur ne unë besoj. Do çështja politike, çështja kushtetuese është fare thjesht. Nuk ka as kjo kushtetuta jona se Shqipërisë, as tjera që i lejojnë ne a priori ne diçka të tillë për çështjet që janë nga fushbeventaria e përfaqësuesit të sovranit që kuvendi. Pik, në asnjë fazë. Për negociatave deri te ratifikimi. Për shembull, unë i ftoj gjithë ata që kanë dyshime me religjinë e Shqipërisë për marrëveshje ndërkombëtare. Është ndrrua tash për me akomoduar rastin e gjykatës kushtetuese për me Greqi që e prishi vendimin, nëse ju kujtohet. Pse u prishaj? Se thas kanë plot fuqi, ata që kanë biseduar s'kan pas plot fuqi. Kush i çon plot fuqi për territor dhe për nenën 18.1, i çon shefi shtetit. Dhe e ka nëru të shi ligjin, se atër ka thonë në pajtim e ligjin, në shku marveshë në pajtim e ligjin. Atër ka qenë edhe me formuar delegacionin teknik për biseda, shefi shtetë ka mujtë, edhe ka thonë për të fuqim, po edhe ka caktuar mandatin kornizën e bisedimeve. Kështu e ke një pjesë të shtetë, por shumë i ca kanë si që ka shtetë shqiptar shtetë, dhe është drejtë zakonore, ndërkombëtare në konventën e Vjenës. Dhe në Kosovë është e njëjtë, do të thonë, në Kosovë nuk ka asnjë dallim, sepse ne jemi demokraci kushtetuese parlamentare. Do të thotë, pse nuk ka drejt ai as me udhëhes as me nënshkru. Shefi shtetit. Pra, shefi shtetit. Presidenti. Askun, jo vetëm Kosovë, në asnjë demokraci parlamentare, po për sërish. Sepse imagjinoni situatën, pra, që po thonë se si, presidenti i shtetit nuk ka nuk mund të negocojë. Kompetenca negocioj të
se ato janë kompetencë sovranit, neri 18.1 i qartë gjithkon, një veste ne, me në këshuni gjithdo kushtetu në dyon të Atlantiku të demokracive parlamentare. Sovrani janë përfaqësuesi. Sovrani dhe ato, si pas zjedhjeve që janë përfaqësuar në kuvend. Ligji jo, ligjet standardi është ky edhe konventa Vienës. Autorizimin për me bisedu, me negocu, se cili organ, shefi shtetit dhe qeveria, e jap dhe kuvendi si pas kompetencave që ka, ta zonë. Kuvendi më rana kompetenca që kotët me jap autorizimin i delegacionit për me bisedu. Shefi shtetit për shumë për ekstradim, marveshët për ekstradim, ta zonë. Ky rast, do të rosti konkret që i negociatave me Serbin, është e qartë si kur loti, po probleme që kushtetutat nuk e thonë si që që thot edhe jona, do në thot, e nën kuptuat që kur thot, ku vendi vendos me 2/3 për këte, nën kuptuat që pjesa e negocimit teknik dhe kështu me radhë, që shkon deri aty, mund të kryet, ose nga ekzekutiv, ose nga shefi shtetit. Pjesa... Por, a duhet para prakisht... Delegim. Delegohet nga kuvendit, votohet, kalojnë në përmjet një procesi absolut, konkret votimit. Pa, asin diskutim, ato çështje nuk mundet ndryshe. Që ta zonë, vetë negociumi, jo rezultati. Edhe negociumi, që po e marë një rast, edhe negociumi, së diskutohet e punë. Shikot, një rast konkret, pezom, shefi shtetit në Kosovë i mashtroj në shkujti një marveshe për teritar, hipotetikesh, po thomë. Okej, okay? Negocioj e në shkujti. Ai marrëveshje të fuqi para ratifikim dihet se do Serbia ka çfarë dispozit. Kjo çka bëjmë. E ka gjithë kusht. Këti din. Demarkacioni me Malin. Jo vetëm ne, domthonë është standard. Po. Dhe e prurin kuvend prap i mashtroi pezom deputet dhe votuan. Ajo ratifikimi bëhet me ligj. Ligji për ratifikim. At ligj për ratifikim kush e në shkruan kur të shpallët shefi shtetit. S'ka logjik shefi shtetit me në shkruaj një marrëveshje e cila ratifikohet dhe hyn fuqi shpallet për me të njëjtin shkrim. Kjo s'ka nevojë me kon jurist i madh me kuptu këtë. Kjo është total e qartë, sikur lotë ke gjithkund ti në vigjen ti dënë shkrim asnjëherë. Kto. E dyta, vendimarrja e shefit shtetit. Gjithçka ka zgjerore. Ai nuk ka se ajo drejt, a ka drejt me fol për shembull vendos për prokuror dhe për gjyqtar. A është ashtu? Shefi shtetit i dekreton edhe gjyqtar gjykos kushtetuese. Ai nuk ka drejt me fol për gjyqtarët e gjykatës kushtetuese, për gjyqtarët e gjykatës supreme, ose kështu me radhë me folë, me thonë për ta, me bo gjykime. Ska, sepse është vendimare zinxhirore. Që ashtu se vendimare anë në 18.3, edhe 18.1, edhe 18.2 është edhe në sferën e kompetencave të veta. Sot për sot që ta thjeshtojmë, a ka mandat negociojnë me Serbin presidenti ose jo? Nuk ka. Sepse shiko, politikisht tash, po të i bie, po i kthera veberi. Sa do marrveshje? Është nulla në vojë, e pavlefshme, tërësisht e pavlefshme. Tërësisht e pavlefshme. Pasi diskutojmë. Nëse shkon tash, nëse në kuvend ratifikohet. Liria e mendimit, kraçu. Ai ka drejt me fol sa don, sepse është liri kushtetuese, liria e shpresës së mendimit i takon edhe shefit shtetit. Politikisht nuk është rregull, tjetër temë është ajo. Tash, Veberi kur i ka caktuar tipet e legitimitetit, një ndërtuar është legitimitet që del nga lufta. Kjo është e njohur, nuk është vetëm Kosova. E keni edhe revolucionin algerian, e keni revolucionin e Jugosllavisë, i Shqipnisë, dhe këtë revolucion në Amerikë dhe kështu me radhë. Tashi këtu këta po i ngatrojnë dy çështje. Territori është element i shtetit. Ne këtu i thojmë studentëve për ditë, çka dia ku bos legjërata. Do për ditë i thojmë studentëve. Nuk është çështje që mund të më vendos asnjë organ tek. Nëse shefi i shtetit ose kush do të qoftë menon që ka shliru këtë vend, letë rrethon, letë kalzin që ka shliru, letë rrethon këtë kushtë për përzijet. Por teritorin e nacional, do në thotë një shteti sovran dhe të pavarën, dhe thotë që Serbia ne jem shtetë sovran dhe i pavarën, pej datë 7 shkurt dhe në këtë moment që po vlatë. Ska drejt atë asë një herë me bo kërfar. Pazari është aso që përcaktu të kushtetut. Para a i ka mujtë me bo në përgjagon bisedat e Vienës, po. Ti si konë entitet. Sepse tash kjo rrezikon njohet kanë pse nalin, sepse të gjithë thonë tash kanë referuar gjykatë vendimit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Shikoj, hajde tash i fol. Është vula, është vendimi më sublim, domthon që na ka dhon fati historik. Tash shtetet pse e kanë nalin njohen, derisa mos tiket për azgjendë ky diskurs për ndarje, për korrigjim, çuaj si dush. Pse? Sepse ju po thoni se janë dalur njohjet për shkak se po flitet. Është vetëm pesë. Unë besoj mirë graduar prej momentit që ka nis biseda se këtu në rajon nis kështu me sporadike. Antrenu që thonë sporadike ka dalë dalë, po. Dhe kanë ardhur. Tashi
kjo sepse çdo shtet ka drejtë legjitime, thonë Katal, të shikojmë çka po jet për atë shtetit që është shpall 2008-ën. Të këshyrëm, a ka kuptim dhe çka duhet me njohë na. Se ta nuk jenë situatën e 2008-ës, njohet kur, sepse ka qenë një kontest jetër. Dhe të shri... Pra e po thoni, është dëmtuar vetë... Pas një diskutim. Edhe imazhi. Shtetësia mas pari për shembull e Kosovës po, për shkak se janë hapur çështje sikurizimi kufive. Sikurizimi kufive. Në vend si me u hap, do të thotë temat në mënyrë tjetër me krijuar për shembull oferta tjera si për shembull në raporte, po për shembull ngritja e sigurisë, ngritja e mirëqenies, e lirisë. Marrëdhënet brenda komuniteteve dhe në rreth, fal. Patë që të më thon ajo për sërb lokal. Kur i she policinë e Kosovës të rre ministrat të qeverisë të Kosovës në Zveçan. Ose atë gjyricin se shiko pushtetit s'ka identitet etnik. Është pushtetit manifest pej apologji Sokratit dhe sot. Me lezu të mërmenin Kosovë shkru apologji e Sokrat. Pushtetit formën e manifestimit i ka të njëta. Dhe aji ti e bjen sigur arushën me shiku këtu për shamën qytet ose po i ose dëbimi klandestin. Kur u arrestua ose dëmimi i Gulenizëve. Këtë këto, këtë këtëro, do të thotë, në vend si për shembull, para se vend si me lënë dëmimin e Gulenizëve, kur ndodhi demarkacioni, kriju një klimë mirë në Evropë dhe në për Kosovën imazh e mirë, vend si për shembull punu me Sponin dhe këto vende që tani fshin, me thonë që ne kryetëm një detyrim ndërkombëtar, na keni qit vetëm neve dhe kështu me radhë, ndodhi Gulenizët nesër mas nesër. Dhe a është trishtushëm për venet që kanë tradit demokratike, dhe në tonë me marë njerë me kinda pu me fund, dhe thesë me që ku do qofta e nuk procedur një digresion. Erdi ministri jashtëm dhe kërkoj që të mbyllën shkollat që ata i quajnë gulenistë dhe të dërzohen. Zilë si e patë këtë e bizot? Po, po dhe, është gabim aja. është për shamë ndërhyrën pun, ndërhyrën bërtarën pun e mërashme. Ne jenë partner, po dhe partneri du të mi kalzun. Turqis me dhe ne nuk mënëm me lujtë agenda të përtej Bosforit, se dinamikat politike në Turqi, të shë përshamë, Turqia me një rast tragik, si të në midis Sherry Hajri, gazetarit ka shëgjë përshamë, ju këthyje vlera shtetit Turk, sepse u po që ajo që është po, pe Aleksandrit ma dhe sot që e ka vlerën absolute, ajo pozit ku është sot shtetit Turk. Dhe mërët ka luks ajo më marë përshamë, u prishër me atë shtetë, herë me këte, na nuk e kema atë luks. Edhe ne do të njësë fiku si mikë, si shtetë Alaqje, kemi thonë, disa agenda, me thonë, mos na ngushto, sepse edhe ata nuk jenë që s'marën vesh, të shëtë jenë të tradit për andorake, pra, nuk diplomatike. Nuk duhet Kosova të përzizjet me mbyllin e shkolla dhe ekstradimin. Marë, duhet me spiegu pse mu, për arsye politike dhe me mbyll shkolla të ja? Pas më shme mbyll shkolla për arsye politike. Për shkollat mbyllin, si pas ligjit Kosovës. Edhe duhet me qyra i plëtsojnë kushtet. Nësi i plëtsojnë kushtet. Agencia, kreditimit, standardet. Por duhet me punu, me ala duhet me punu, nuk mësh për shembull me punu në mënyrë klandestine. Themi të korrigjimi i kufive, si e keni kuptuar? Shiko, korrigjimi i kufive, do të thotë unë gjenezën politike të kësaj është rasti i demarkacionit me Malzi. Vështërsitë që ndal aty, ju dini unë edhe pa ditë fare për këtë pa u diskutu këtu te ju kam kur kemi bisedu para 2-3 vite ka. Tash janë bërë 2-3 vite s'po di sa. Unë e kam thënë me Sërbi do të jetë edhe ma kesë. Pse? Sepse është kufini gjatë dhe do në thotë, problemi është që këtu është nisë biseda për këmbim territorial, për koncesionit dhëmshme, për këte edhe, dhe do të ka shkatu frikë. Kozmetik që është tja që po përdojë? Ajo, po pra, dhe ajo do në thonë, është nisë mrapsh muna, sepse po t'ishtë nisë për shamën parametra tjerë, me thonë, marveshtja e arshme e përfundimtarë me Kosovë-Sërbi, si qdo marveshje e paqes, duhet jetë gjithë përfshirë, se duhet përfshirë këto klauzola me diskutu. Hajde të shime bot debat mrenshëm, për shamon, qka mundëm ne, cilat jem problemet me teritor që mundonim, me zonë. Masani, statusi i kishës ortodoxe sërbe, së unë i këmë dëgjuhu marzit këtu me bo kishë ortodoxe të Kosovës ato që fale, që ka, nuk shëra është, nuk vendos ti apo ato që falen s'vendos. Ka hierarki kishtare që me Ukrainë, për shkakun çfarë problemi ju ka lind. Pse mos me diskutu çështën që është për shkakun Greqi mali Atos ta zonë? Pse mos me diskutu atë? Teknikisht ata janë Union Evropian, mali Atos, që kanë kishat ortodokse
të botës kanë pronë atë. Kanë status e spaguin taksa, pa është se këto janë objekte një pjesë tyre në UNESCO, pa është pasuri për Kosovë. Ti e kapitalizon atë mënyrë më se problemi nuk ka qenë problemi te kisha, po ka qenë te pushteti politik. Po ju po thoni është çasje e nisur mbrapsht. E mbrapsht, po, absolutisht. Se ajo ka shkaktuar frikë Kosova. Po, sepse ato masanej kanë shkaktuar frikë. Masanej çështet për shkak të gjitha ato, më marr me integru ato çfarë bisedu për 2013-s, dhe më diskutua hap mbrapsht. Çka ka gabim? Edhe me pas, jo kështu. Nuk mund të se kështu nuk arrihet, jo vetëm që sa arrihet konsenzusi. Po këtu tash për çare, më fal, agjencë që po zhvillon që 4-5 muaj s'ka konsenzus. As për safër, as këtu, as në Shqipni, as në Maqedoni nuk ka. Falë për shqiptarët e Maqedonisë, nuk janë Ali Ahmeti. Për shembull, a çështu? As për shevës nuk mundesh, është me thonë referendum ato domana, është vë kesh pa ne që jem rrit që më marr kurë Milošević pa të këtu të që pjallot dhe kë popullit Kosovën me vendos në referendum. Me këtë duhet. Pash, djeta e parë. Kur kushtetut, nuk është i plasë kushtetut, nas një kushtetut që gjithë më thuhet, demokracia prej abesiesit që ka ndërtu demokracin përfaqësuese me Benjamin Constant, thot, demokracia përfaqësuese, popullë e ushtronë sovranitetin vetë, për mes përfaqësuese vetë dhe me referendum. Nuk thuhet, me referendum dhe kështu, sepse është po çfarë sjell referendumi, terrori i Robespierrit. A mund bashkohet Lugina për shevës me Kosovën, siç po pretendon? Mbarë nuk shtruhet, çka gjithçka mund të bëhet, nuk shtruhet çështja, më fal. Ne kem dialog me Serbi. Dhe për dialog me Serbi duhet shtru çështja e konsenzusit të mbrëmshëm, i cili nasni rrethon nuk mund të kalu kushtetutë, pikë. Pikë, s'mos me kalu sepse ti do kushtetuar. Keni dokument precizuar në territor. Ke precizuar, prandaj kush vetëm brana aty në parave. Edhe po të ndryshoj kushtetuta, që bezo më ndryshoj. Pra, për çështje teritorit, nuk ka kushtetutë në botë që thot me shumë i thjesht mund është ti me bo pazar teritor, ose shefi shtet mund me bo pazar. Asë një vend. Keni folur se kërkesa sistem presidencial drejtuar sistem presidencial po në sistem presidencial për shkak në Amerikë mund të bëhet vetëm rektifikime sistem presidencial po jo sistem parlamentar. Neni 18 i kushtetutës që ka kërkuar interpretimin e tij presidenti tha se ju keni thënë se ka për qëllim paralizimin e gjykatës speciale si dhe hapjen e derës për nënshkrimin në një marrëveshje me sepse unë ashtu e shoh do thot ligjin nëse analizojmë ligjin për gjykatën speciale dhe këmbimin e letrave që është bën 2014 që është ligj më i lartë se çdo ligj në Kosovë. Do këto janë ligje më të lartë në Kosovë s'ka sot për sot se këto dy. Ligji për ratifikim të këmbimit të letrave kjo aty flitet do thot për një polici ndërkohë që do të është flitet për polici që mundet me urdhërua përveç policisë kosovare një trup tjetër policor me urdhërua që është evropian, me urdhëru arrestimet dhe kështu me radhë me implementu urdhat e Hagës. Do të thotë. Në qoftë se thuhet varianti A, që kjo marrëveshje, pra, interpretimi nga gjykata kushtetuese. Qoftë se thuhet hipotetikisht, unë për shkakun kur kam qenë aty, përveç mendimit tam, ata që më kanë ardhur, papa më kanë ardhur, unë s'kam ndërhyrë kur. Në qoftë se thuhet për shkakun duhet me ratifikuar. Efektivisht, do më thonë, e zhvlerëson këmbimin e letrave. Sepse e bënd pa qartë kush është forca policore, krahas policisë Kosovës që duhet me ekzekutu urdhrat. Një. Që i bie, paralizohet veprimi i gjykatës speciale. Po, se qysha, së mundë, mi thonë telefonit dhe hajdin e këtu, në qofë se ngrita sa ata, po thënë, kanë me ngrita kuza, po thënë. Dhe me arrestu. Po, s'ka logikë që të themelohet një gjykatë nësës për të më ngritin. Në qofë se varianti B, thuhet që gjykata thot që nuk ka nevojë dhe presidenti mundet me nëshru atër kjo mundet me përdo si argument me thonë unë e këndet me nëshru marveshtje, a përshaj, unë nëshru marveshtje ndërkomtare. Pra ju përfani se... Edhe është marveshtje unë këndet. Me këtë hap presidenti mundet me interpretu. Fitoj njërën nga dy këto favore për vete. Po, një u dhe dy pun, po. Nëse dëshiron... Një u dhe dy pun, po. Se ta paralizoj gjykatën kushtetuese, ose nëse nuk e fiton paralizimin e gjykatës kushtetuese i hapet rrugë për nënshkrimin e marrëveshjes me Serbinë. Pa pasur nevojë. Po pasani urdhati ratifikë. Ja, pa pas dhe, do të pasani kuvendi do thotë ratifikë. Kuvendi vendos
aku më gabu, asku më gabu dhe kështu me rëndë. Kjo, unë po e gjikoj këte në basë tekstit që kanë po kërkesën që ka qenë publike. Kërkesën që e kanë drejtu, ata që e kanë formulu, në më thonë, tjetë kjo del, nuk del, këtu dyja. Dhe e shini me dredhi këto? Po, absolut, aty me dredhi po është të shkruar si e tjilë. Me gjithë nivellin, në më thonë që muna profesional s'ka rëndësi këtu me i bashkë më vrejtë, se është i relevante. Pra është të shkruar mirë? Ja, nuk është. Nuk është, ja. Nuk është. Dhe si e tjilë, a mund të hudhët poshtë? Si e papranushme? Po, mundet si e papranushme, po. Për arsye të cilat, në më qesë është proces, nuk është ndershme unë me elaboru për shamën në hëllësi, por unë po e thamë, në më vetëm pjesë të variant A dhe B, që vendimit i tretë, mundet me kone dhe i palejushëm, për shamën, dhe i palejushëm për arsye që unë nuk më s'kam nevoj me elaboru. Kompromisi me Serbinë, si pas jush, cili do të mund ishte? Që Serbia ta një Kosovën si shtetë? Unë besoj kompromisi me Serbi asë njerë nuk duhet me pasë bazë teritoriale. Asë njerë. Kjo ka shumë rëndësi të cekët. Farë nuk duhet bazë teritoriale asë një centimetre teritorit Kosovës. Asë me asociacion të komuna me shumit sërbe? Asociacioni, unë e kam thonë, larkë para se mu bo vendimi gjykatës. Pra ndaj edhe kam shkru, është botu jashtë, edhe në mrena. Te asociacioni, është problemi i statusit, sepse e ka implikime kushtetuese, statusi i popullsisë sërbe në Kosovë, përkatësisht kuvendit, sepse atje është thonë, kanë nënshkru, dhe është detyrim ndërkombëtar, që ai kuvend do të ketë karakter në thënë konstituiv ose kushtetues të bardhë. Do thotë, këtë biseda duhet më zhvillu, në qatë drejtim që jo kompetencat nga drejta publike. Kompetencat nga drejta publike, së prish pumbre, ka qenë në shekullin 18 ka posë kompani britaneze që kanë kënë shtetë, për shemë, Orange Free State, për shemë. O konë kompani. S'ko lidhe kompetencën nga autorizimet publike që do t'jenë në statut eventualisht. Problemi është që ajo së aj asociacion mësë me pas pasojat të ndryshimit të kushtetutës përkatësisht definimit shtetit Kosovës dhe me thonë, dhe me thonë me dalë hisetarëve së name sërbë, mësë me ndryshu karakterin qytetarë të Kosovës, sepse aja dëmëton identitetin kushtetus kosovar shtetit Kosovës, që ka kryu që 20 vjetë përvoj ndërkomtare, dhe në këtë drejtim, ajo e vështirësën integrimin e komuniteteve tjera. Ajo ka implikacione serioze. Këtu tjerat, sepse funim në qeveria qëndrore, nesër mas nesër në biseda, mund është me i redefinu edhe kompetensat azit. Por, baza teritoriale e Kosovës nuk duhet t'jenë në asë njerë pjesë e pazarit. Nuk duhet t'jenë. Me përvojën pra që e keni kurshini një përfundim këti procesi? Të shikab, një gjasht e sigurët, në qofë se Kosova e bënë këte me alat dyon të Atlantikut të përqarë, a e prodhën dhunë. Dëmonë, dhunë në Kosovë dhe në... Jo është Kosovë, për dhe këtu... Nëse bëndë shka. Karifiri. Pezom, imponuat një marveshje, këto që po thëtë shefi shtetit Kosovës. Një marveshje që prekë teritorin. So me nësi, 2/3 i bënë dhe që prekë teritor që lëvizë fshatrat, që pezom, minimumi Leshaku, ato i këm fshatrat që janë bashkanëgjitë Kosovës. Në thëtë, në një kohë kur Kosova s'ka pas identitet, as juridik, as kushtetutas, në më një konë Sërbi, pjesë integrale e Sërbis. Qovë se kjo ndodhë, pa alat kryesor, venete që i kemë të kuintit, që në alat, atëherë aja prodhën të mëzdo që prodhën dhunë dhe jo stabilitet. E dyta, dhe jo stabilitet. Kosovë, Sërbi, apo në rajon? Kosovë, rajon, unë besoj Kosovë dhe Kosovë dhe për rreth, dhe thotë, e dyta. Po që se ndodhë ajo, këtu dhe të ketë implikacionet për sëmëndim të ligjit, sepse ti dhe t'i keshtë legjitimum këtë klasë politike, plus minus, edhe 10 vjetë tjera, t'i marë me teritorës e mu da dy vlazë, një arme nda, ose obilisi mu nda me Prishtinë sëd, unë e di 3 vjetë, kur kam qenë kretor, kur do Çaglavica, 2-3 vjetë kanë posë Prishtina probleme me Çaglavicë, me Graçanicë, për prona ku përshkojnë tash para dhe dhe faja ka dhoni një fshata, do shpia një ka barë të nejtë. Sëpse kjo proces prapë dhe 10 vjetë tjera ti meresh me qështet
hard security, sigurisht, tonë që s'kanë lidhë me sundim të ligjit, mirëqenje dhe kështu me radhë, domthonë, dhe korrupsioni, poshtërsia, krimi organizuar, këtë këto vetëm trashën, vetëm sepse a mund të ketë kjo që po ndodh edhe një sy andej që pikërisht përdoret kjo situatë që mos e diskutojmë. Të ruaj elitat të sot me politikën pushtet. Absolutisht forca e pathon lëvise e këtij projekti është ajo domthonë për mi nxjerr veti punë edhe 20 vjet më me të mëmë të rusi faktor që ata e ndëmohë dhe pata kjo punë nuk bëhot, zonë e fash, po prandaj kushtetuta dhe kornizim juridik i pushtetit është sa një emritura ma madhe e civilizimit përëndimor. E ka kornizu në kushtetu dhe në lize dhe s'len me dalë për tej atyre korniza. Aty ne duhet me insistu, nuk është koha para 2008-ës. A kjo ka mujtë më bu para, kërë në bukon vjen, kanë mujtë më diskutu. Është një anë dërkëtare, atër kanë mujtë me u bisidu. Është vendimi i gjykatës dërkëtare drejtësis. Po, asni parametr nuk ka sot që mundet me thonë që ka ndryshu në favor të Kosovës për me qitë në pazar cilë ndo pjesë teritorit që e përmison pozitën ndërkombëtare të Kosovës. Apo, problemi me Sërbi, mos zjedhja ato, por ma shumë e dëmëtonë Sërbin, se so Kosovën. Mos zjedhja problemet Kosovës. Shumë ma shumë e dëmëtonë Sërbin dhe rrugën e saj, evropianë, më falë, që i ka Dostojevski, që i ka qenë një prej e ka më të bukrën për Sërbe, për, thëtë, sa do që i marrë me të mirë, vëllezërit rusë e kështu me radhë, thotë ata janë në Evropë dhe asë njëherë Rusia s'duhet me llogaritë në ta, Sërbë dhe disa popuj tjerë slavë, dhe historia ka dëshpun që ka pas drejtë. Në thotë, Sërbia nuk ka, ajo është ju e përdojrë bazat rusë dhe rusinë, është ju e përdojrë si një loj babaroge, kështu me, dhe mon, si një loj gogoli të friksu edhe të përfitu, dhe më thonë, përfi investime turke. Në më thonë, përmes Rusisë. Nëse mbetët pa një marveshje që është ja Kosovës dhe më gjëtë, me tepër e dëmëton Sërbinë sësa Kosovës. A pasi diskutim, sepse preponderonca, dhe ta që këtë esenca është me bindë Sërbinë, me marrë me të mirë Sërbinë, sepse Kosovën në kanë imu mërët si e mirë qenë, në kanë imu kredit dhe ne tash ne duhet me bo koncesione, qëfar do qofë, sepse Sërbia preponderonca, në falë, politike servis në planin marrëdhënë ndërkombëtare është më e madhe, sepse është fuqizuar Rusia. Mirë po, nuk është fuqizuar shumë sa shqiptarët me u, sepse jo vetëm shqiptarë, por edhe popujt tjerë në rajon, po sruhet që ky balans që është kriju mas luftës së thatë mes popujve kryesor të Ballkanit, do të thotë çdo popull me buzë vaj shkakton për shkak probleme dhe jo stabilitet. Dhe këtë nuk e don perëndimin, sepse pasoni mund me ngjit procese të tjera. Shikoj për shemb Kina akoma, Kina kanë baza ushtarake në detit kuq kënej, që fshir ka Djibouti e kënej, ka fut. Kina është në ngritje si për si forcë ushtarake, jo vetëm ekonomike. Mbas 10 vjet unë pres 5 vjet, 10 vjet Kina të futet faktor që s'është futë deri sot, në çështje të mikromenaxhimit të rajonit ku janë sfera euroatlantike e sigurisë. Prandaj ne edhe kjo e bën edhe më të rrezikshme këtë hap mu marrë nga me qështë të teritorit në vend se me insistu në vlerat civilizuse, në koncesione tjera komunitetit sërbë që jetën në Kosovë, edhe të objekteve tyre kishtare, atë që jetash ngritja sigurisë dhe lirisë për ta, mirëqenja, edhe dialogu mes komunitetit dhe brana komunitetit sërbë dhe komuniteteve tjera, kjo e bën të rezervë, këtë të njësë një proces sot, i cili sot një vjetë, garantoj që këtu do jenë, do tjenë dinamika ndërkombëtare, jashtë zakonisht më ndryshe, sepse se sot dhe matë pa favor, matë pa mirë kuptushme sa i përket problemit Kosovës. Kështu që ato masanej mund me hinë koncesionit tjera, ajo nuk ka të ndonë, ka një radha kumar në Division After Partition, ka është botu dikur 96-ën, doktorat, vërtetu shkencërisht e, India, au do, British India, pejësore u kryu, Pakistani, Bangladeshi. Për shkak vetëm merr këtyre. Amerika Latine ka pas 4 shtete sot i ka, sot ka 4 sot 14. Për shkak. Dhe çashtu e ki në Jugosllavi. Ajo prodhon vetëm dhe në kësaj s'po ngrit konflikti, pse po ngrit konflikti? Konflikti shkrihet çdo herë kur Serbia forcohet Rusia në planin global krijon një konfiguracion tjetër, edhe shtet me pas ajo nuk lën. Sepse është natyrën e gjonave. Po.
Zoti Enver Hasani, ju falenderoj shumë për intervistën. Do të ishte klasi. Klasi, faleminderit. Ky emision mbështetet nga Birra Pea, Alba Ceramika, Jysk dhe Kava.